Programet mësimore të dedikuara për dëmet që shkaktohen nga drograt duhet të jenë më të dedikuara, pasi është rritur numri përdoruesve të mitur, madje edhe 11 vjeçar. Ka lëndë në të cilat flitet nga persona që shkaktohen nga drogëtorët, nuk e di. Por sigurisht që këto persona të cilët lektojnë këto lloj temash janë të informuar për sa i përket llojeve të drogave, shenjave që ato shfaqin, kur kemi mbi dozë, kur kemi krizë abstinence, që të dallohet edhe nga vetë nxënësit me njëri tjetrin. Pasi nuk kemi vetëm marrjen aktive, pra atë të përdorimit aktiv, kemi edhe marrjen pasive. Për mjekun toksikolog Alert Drishti, përdorues ka të mitur dhe adoleshent, por numri i vajzave është rritur me 12 fish, krahasuar me disa vite më parë. Numri i përdorueseve femra që kërkojnë ndihmë mjekësore, sepse tek ne vetëm kjo lloj kategori pacientësh janë, është rritur. Dhe sigurisht është rritur me 12 fish. Po të kesh një vit me një në muaj, pak a shumë i bje 12 herë dhe mund quhet rritje e madhe. Konsumi i hashit sipas toksikologëve njihet si porta hyrëse në nisjen e drograve të forta, nisur edhe nga çmimi më i lirë që tregtohet.